rritet numri i adoleshentëve të diagnostikuar me sëmundjen e diabetit. Sipas dhënave zyrtare në vendin tonë janë rreth 50.000 të rinj të prekur nga kjo sëmundje. Specialistja e ushqimeve pranë Institutit të Shëndetit Publik Daniela Nika shpjegon se të prekurit nga diabeti duhet të kenë kujdes të veçantë në dietën e tyre ditore. Trendi në Shqipëri është në rritje gjithmonë e më shumë, sidomos e këtij niveli, e këtij lloji të parë të diabetit, diabeti tip 1, i cili ka domethënë rritje të shifrave, por edhe diabeti tip 2, i cili në përgjithësi rritej në moshat mbi 45 vjeç, aktualisht po gjejm këtë lloj diabeti që në moshat e adoleshencës. Sipas shifrave të klinicistëve janë rreth 50.000 diabetik të diagnostikuar tashmë, të cilët marrin terapi për këtë, por për fat keq nga gjitha depistimet që ne kemi bërë, kemi parë edhe nivele shumë të larta të diabet të personave me diabet dhe prandaj mendohet që shifra e diabetikëve realisht në Shqipëri të jetë akoma më e lartë, mendohet që të jenë edhe rreth 80.000 të tjerë diabetik të padiagnostikuar. Diabeti grupohet në dy lloje, tipi 1 dhe tipi 2. I pari trashëgohet gjenetikisht, ndërsa i dyti lidhet me stilin e jetesës që bën individi.